Një këngë me përmbajtje anti-shqiptare po qarkullon në përforumet e ndryshme dhe vazhdon të dëgjohet në Maqedoni. Sipas agjensisë së lajmeve INA, kjo këngë ka arritur shifra rekorde të të dëgjuarit në YouTube. Ndërsa shpeshherë ajo është dhe himni dhe kënga më e kënduar nga tifozët e klubit të futbollit Te Tekst të Tetovës. Disa portale maqedonase kanë rikthyer këtë këngë duke shndërruar në lajmin sensacional se si po dëgjohet ajo. Kënga i zison shqiptarët si kaçak dhe bisha me dy koka, ndërsa bëhet thirrje për shfarosjen e tyre. Ndërkohë Ministria e Brendshme deri tani nuk ka ndërmarrë asnjë mas për shlyerjen e plotë dhe ndëshkimin e autorit dhe këngëtares për këngën raciste. Burimet maqedonase bëjnë të ditur se nga kënga e kënduar mund të zbulohet edhe këngëtarja që ka kënduar këngën, por edhe autori i saj. MPB komo parë është ballafaquar me këngë të kësaj natyre, duke theksuar se po ndërmerren masa për parandalimin e urrejtjes dhe thirrjes raciste.